ka simbolin dhe vule. Në zgjedhjet e fundit Lulzim Basha arriti të marrë 100.000 vota. Lulzim Basha nuk merr as 100 vota, tani, po e ka marr Partia Demokratike dhe Demokratët. Partia Demokratë. Demokratike, kaj? Që do të thotë ato 100.000 vota në zgjedhjet e ardhshme do të jenë një pengesë për ju apo do kalojë? Nuk i merr fare ata 100.000 vota, votat e në zgjedhjet lokale. Unë e shoh ndryshe. Luli dhe Berisha ta shohin si të ketë qef. Votë politike është votë e kandidatit. Lulzim Basha ka marrë 32.600 vota. Me 14 kandidatë nuk gjeti dot 6 kandidatë. Votat e këshillave janë votë që rastëse prej 26 korrikut të 92-shit në zgjedhjet e para lokale. Qytetari kur ka 2 vota në dorë, një e çon atje ku ka shpirtin, tifoznikun dhe përkatësim politike, tjetër në këshill mund bëjë ndonjë herë. Unë për vete nuk e kam votuar listën e këshillit të LSI-s në Tiranë. Po. Po. E ti e qunë votën time që është votë e Lulit apo e Lulsave? Jo. Kam votuar dhe punuar fort 45 ditë për Pilin të Liqit. Se kam votuar, se shmund dhe t'jem votus i Levizës Socialiste për Integrim, se kundër gjysë më styrë e mërit 19-ën, për përmysë ata o popullar të tyre nga pushteti. Përsa i përket opozitës në pra, pes... Pra votat ato e 100.000 vota, që i thoni, asni herë nuk përputhet në zgjedhjet lokale, vota politike që është ke kandidati, jo të ne, pa asë pëseja, që e ka më resht dhe më ushtar elektoratit, asni herë nuk përputhet. Ne yeah. Nisë, për shemë, në 34 vjetë histori, po flasë për këta bilbilet, se Berisha e di, po nuk them që është logoritar, shmjek, po këta bilbilet dhe trafilet që me dojnë që janë këshu, që u bashkun këta këtu dhe bashkohan dhe ata atje poshtë. Ata atje i bashkohan shpirti, ka qenë, bashkuar edhe pse këta këtu hidhin vicëna. Ta erën dy vjetë vërdal, për të faktorizuar, e pandjës, nuk pinë gjikunë edhe nuk i pi ujë lëpata dhe ja u këthynë aty, si të dështuar. Pa. Por, mi, si që po e themi që të vindë dhe këta tjerë që janë gëngërë në këto. Asi herë si kemi fituar të zgjedhjet lokale në listë këshillash, Partia Demokratike, edhe kura qenë pushtet. Asë Partia Socialiste, 5 bëqimërësi. Pse? Kanë qenë 320 komuna, 6 bashki, sa më e vogël njësi administrative, më shumë hynë miqësia dhe njohjet. Imaginojnë që në një komunë, po marë komunën time, Qerna, ose bashkin Divja, kandidojnë nga 60 parti, 60 lista këshilli. Do të shpërndahen votat. Sot këshilli është pluralist, të kemë 9 parti që bëjnë pjesë këshill. Por ata në votë politike, nëse të vajnë kandidat, do të dalin bil-bil. Kështu që nuk janë votat e Lulit dhe nuk janë votat e atyre që janë. Po, votat që ka marrë Orlan Bejka janë votat që nuk duhet Belindit, Myshtimin, Saliun, Flamurin, Albana, se se kanë latru ato Belindit me Rolandit. Votat që ka marrë kandidati, janë votat politike. Këta votat politike, nështa, kanë shkuar dhe prej inersi se kishin logon...